fakt nuk duhet me esha më me atë çështje, por më qenë se ju dhat një shpjegim të qartë lidhur me çështjen e ambasadores amerikane, unë prapë mbeta, nuk e kam të qartë se çfarë punë ka shteti shqiptar me një çështje e cila është ekskluzivisht e një shteti tjetër. Pra ato janë procedura që i nisë një shtet tjetër dhe shteti shqiptar përse duhet të informoj që të bën shteti tjetër me ambasadorin e vetë. Faleminderit. Armand, tashi për t'ju respektuar se unë përgjigjen time e dhash dhe gjithë se cili mund ta ledzoj apo ta përktheja ashtu si gjykon, sigurisht që shteti shqiptar, që shteti pritës nuk ka asnjë punë që të komentoj procedurat e shteteve tjera për zëvendësimin e ambasadorëve tyre dhe ne nuk kemi bërë këtë. Dhe unë besoj nuk thash këtë. Ne kemi një rol në këtë proces që është ai dhënies dakordësisë sa herë që ndodh zëvendësimi dhe më pas akreditimi i ambasadorëve. Dhe në kushtet kur ambasadori amerikane për shkak të trillimeve të shëmtuara të politikës shqiptare, të non gratave të cilët kanë bërë pafund teori komploti mbi lobime për të zëvendësuar ambasadorë të cilët funksiononin si elektron të lirë dhe nuk përfaqësonin politikat zyrtare të vendeve të tyre, ne gjykuam që po i vinim kapak në kushtet e shumë kërkesave për informacion dhe shumë teorive të cilat erdhën te ne në momentin që ky proces, le të themi, u bë i ditur edhe për apo rrodhi në media apo u bë i ditur për të tjerë, ne thjesht tham, nuk komentuam në asnjë rast as procedurat, as kandidatët, as kur dhe si qyshtek vjen një ambasador tjetër, po thjesht kemi thënë që ju lutem, t'i vëm kapak thashë themeve kërkesave për informacion, sepse këtu nuk ka absolutisht asnjë gjë për t'u shënuar, sepse nuk do shkencë që të kalkulosh që një mandat është konsumuar. Kaq. Kaq. Mund mos e kishim bërë, u a thash që në kryet herës, si mirë kuptoj edhe ata që mendojnë që mund mos e kishim bërë, por qëllimi ka qenë ky dhe vetëm ky. Kaq.